Nuk ka pas në jenë Shqipëria më gjëranës më të madhe sa juve. Ju në gjani me prallën e atit me, përto, ti vejt pra ajo delja me ujkën që ti më turbulon ujtin po, që ju turbulon në ju? Ju jeni 75 deputet, edhe nja 56 i keni marë, i keni blerë këne brënda, jeni 80 deputet. Në cilin ligj ju pengojmë në juve? Ju do në të nabëllë dhe gojë? Mos denoncojmë atë gjë? Absolutisht keni pas majorancën ma absolute, ma arrogante që ka pas në jeshtë. E me gjithët e vazhdoni të ankoheni, sepse ju pengojmë ne, kush ju pengojmë? 4 vjetë të para, 2 vjetë të para ju pengojshim borgjët e gjithë, qeveris vjetë, baron, u shnyllu, lanë, po e dihën se që bëtë me to. 2 vjetë të dyta ju pengoj drejt sistemi drejtsis ju, se si leshin prokuror, da, nuk mbillet misrin lushe, e ka fajnë drejtsia, përmbytet shkodra, e ka fajnë drejtsia, nuk prodhojnë hidrocentrale, e ka fajnë drejtsia. Në më keni gjetë justifikimin më absurd, kur vje puna dhe drejtsin e keni sotur. Ta që keni fillu vit në partë ju e pas ka pas fajnë, jo drejtsia, po lësë i ja. Se pas e në qenë ortakte ju e si ka shku punët mirë. Ora jo, jeni justifiku, asë njerë nuk jeni justifiku me punë. E me gjitha te ne po ju themi, për te e kësaj, doni qëfar të doni, por mos nga daroni Shqiprin me integrimin e Europian me disa grupe bandidës këtu. Se këtu jetë krimi madhë dhe mos kujtoni që nuk da dalje. Letrat janë të gjitha në për prokuritë e Europës. Edhe do të shifni se sa kur t'i hapet kapaku këti katafalgu, se qere poshtë nuk do të dalje. Kështu që ne po ju afrojmë një detantë, besoj që shumica e kuptojmë fjallë. Për këtë mujë, nuk kemi për ta bërë për herë. Se po ta veç tjetër me shpatulla për mori ati në qoshe, jo njërë ju, po dhe i kafshër ato. Që ne po ju afrojmë një detant, mos e shpërdoroni to 4 javë. Që po ju kërkojmë? Iki dy njerës që ju bëjnë turbë dhe ju, edhe ju keni sa këtë di, po të pish kafe veç e veç me ju, jeni djithë, flit një djithë që si unë. Po për qërë e bërë një të? Për unitet në partisë? Për që e bërë një thjesht për i që? Për frikin që keni nga Zotë Iranë. Se kjo është lidhësja e djithë këtyre këpucëve të vjetër. Kjo i bëmbashtë të majtët të djatë. Kjo i bëmbashtë, se s'ka asë lojë logike tjetër. Besoj që kur shkonin darkë, shpi flitni dhe ju me tjuvit, edhe kuptoni fort mirë se qëfar të ndonë.